I'm Ishtë sekretari Amerikan i shtetit Colin Powell i shtohet zërave të fort kundër reagimit të presidentit Donald Trump nda i protestave anti-racizmit. Republikani i cili ka qenë gjithashtu shefi i pari shtabit nga radhët e komunitetit afro-amerikan, tha se Trump kishtë e shpërfilur kushtetutën, a i bashkojt listës e gjatë i shzyrtarve të lartë të ushtris, që sulmojnë mënyrën se si kreu ishtë të pisë bardhë me në gjoj zemërimin populor, kundër vrasjes e 26 vjeqarit me njërë George Floyd. Ne kemi një kushtetut dhe duhet t'i përmbahemi i asaj, por president ishtë larguar shumë prej kushtetutës. Duke folur për gjendin e kombit në CNN, ishtë sekretari Amerikani shtetit, tha se retorika e presidentit Trump ishte rezikshme për demokracin. Duke ju referuar zidhive të nëntorit, Powell tha se në asë një mënyrë nuk do të mbështeste Trump. Jam shumë pranë në Joe Biden nga pikpamja sociale dhe ekonomike. Kam punuar me të për 35-20 vite dhe i është tani kandidati për të cilin do të votoj. Powell, një republikani moderuar nuk votoj për Trump pas në zjedet e viti 2016, Në intervista i mbështeti gjithashtu zyrtarët dhe ishtë zyrtarët e lartë u shtarak që kritikuan Trump gjatë ditve të fundit, të tilë si shefi i Pentagonit James Mattis apo generali Martin Dempsey, nuk vënoj replika e numrit një të Washingtonit, i cilin një postim në Twitter, tha se Powell e kishtë e cuar Amerikën në luftën katastrofë.